Largimet e hoqës dhe vajtë zërë mund të mos jenë të vetë me tek vlaznia në mërkatu në janarit, kjo sepse ekipet e tjera ka njësur të shfaqin interesin e tyre për të tjerë lojtarë të skuadrës shkodrane. Kështu partizani, pasi arritit e marë pako me parë mbrojtësin e sin hakaj, ta shmo kërkonë dhe dy lojtarë të tjerë të talentuar nga ku blutë, bëhet fjalë për ardit krymin dhe eralë qinarin. Burime pranë klubit e ku që bëjnë të ditur se drejtueset e ti duan të mëndojnë p sociale. E ka pohuar se ka një interesim për të nga partizani, me gjitha të vetëm kach, drejtuasit e vlaznis me shumë siguri që nuk du të pranojnë të heqendor nga shërbimet e këtyre dy futbolisteve. Jo me kota ata në fillim të këti sezoni, kanë firmosur kontrata a me të dy ata. Këto kontrata naturisht që bëjnë të pa mundur largimin e tyre nga shkodra, sidomos krymi konsiderohet një nga lojtaret më të talentuar të kuqë bluve, dhe loja ati në mesfush është vlerësuar maksimalisht nga të gjithë dhe për këtë arsye, kuptohë që trenjerit sungu nuk do pran pranoj kur se si që për largimin e ti, sepse do të linte prapa një bushlek të madhë. Edhe që nari për vlerat e ti dhe prandaj nuk do lejot as largimi ti, por nëse këta dy futbolist janë në kontrata a një tjetër pjestari vlasnis aktuale, duke të se ka rrugën e hapur për të larguar, bët fjal për mbrojtësin ditmar bicaj, për të cilin ka interesimen nga ekipet e huaja dhe lejjanin në fakt, ka një pik në kontrat në baste se cilës Mund të largohet jashtë vendit nëse ka një ofertë më të mirë. Deri më tani nuk ka asgjë konkrete, por në ditët në vijim mund të ketë zhvillime për të.